Plus regjin që të ndrojmë fotografin. Përsërit e familja. Janë djemë të mi, Firdosi, Ebubekri dhe Uvejsi. Jeta kësaj bote është një skenar në vetë. Firdosi jetën në Austri, është i martum, Ebubekri dhe Uvejsi është këtu. Uvejsi është autik. Është një sprovë që na ka kaplu familjen tonë. Me gjithat, është maj bukri në botë edhe maj mirë. Uvejsi, unë të ajë e gjejtë qëtsin, e gjejtë shplodhjen, e gjejtë rahatin, e gjejtë busqeshjen. Është motiv i jetësime. Edhe, ndoshta se kam thonë, kërkon, du të themë, nuk isha dash me jetua si ditë për Uvejsi. Aja është i smurë edhe... Zotë i mos e baftë, nëse... Aja shkënë, s'kisha dash me lave të kortë më shku. Po e Ebubekri dhe Firdeusi, si janë? Këta janë bo burra të një dhe unë nuk e kam shprehi me ju thonë djemëve të mjetë falimderit. Por me të vërtet jam shumë i knaqën të pakten për Uvejsin, se si rrinë afer edhe si ndimojnë nënës tyre karshi Uvejsit. Unë jam gjdo dit jashtë, gjdo dit në teren. Edhe gjithmonë e lusë zotën o zotë nëse me të vërtet ka sinceritet puna ime që e boj unë është problem të Uvejsi. Nëse ka gabim me lëshime, dë në mu ju ata. E gjithë kjo pun është njësë për ta. Vesh për Uvejsin. Ky ka qenë shumë keqë, elhamdulillash, është shumë më mirë, ka shumë avancim. Sprova dytë me Uvejsin është para dy vite e humbe dhe shikimi kejtë, përveç që është autikë. Edhe tani ka disa shenja shumë pozitive të këthimit, shikimit. Edhe në qështin autizmit ka përmirësim. Shtu që ishala do Zotë jeton 100 vjetë. Do të ndrojmë tani fotografin? Unë se kam prit bashkë. Në emision tonë jetoj me emocione edhe është emision shumë emocionus, o më nëse kam prit bashkë edhe të ju. E për tani je në rolin e tëftuarit. Sigurisht edhe fotografia.